Fitimi i titullit kampion nga Vllaznia e Femrave, siç është bërë traditë, është përmbyllur me darkën festive. Në këtë festë të vajzave kuqe blu, mori pjesë edhe kryetarja e bashkisë Shkodër Voltana Ademi, e cila falenderoi për këtë sukses të arritur. Sigurisht e pas femna që luajnë futboll mirë, është emocion edhe është kënaqësi, është rrisi, është revolucion në kuptimin edhe të përparimit një qytetnimi. Unë jam shumë e kënaqur që ne kemi një ekip shumë të mirë dhe kemi ekip të parë. Fitus. Zoti Lazi Matia, unë duhet me falëndëru posaçërisht për faktin që ju vetëm i rrinë ekipit afër dhe ka bëtë mujtën këtë, por se i rrinë edhe Vllaznisë afër. Mendoj që i keni dhënë një vlerë të shtuar edhe vetë bashkisë. Sigurisht do doje që edhe ekipi jonë kishte dhe të mëri aty ku sot ju keni mëri. Unë e uroj e besoj se një të bajte. Do duhet mund, nuk bëhet me njëherë, por është një shembull i mirë ky juaj për me mumit me ballë me tregu që me të vërtetë kur punohet në grup, ti ndërru shumë atë fanelën dhe emrin e mirë Vllaznis, ti e dosht atë, ti punu shumë edhe me djerës, mundet me kenë një skuadër e mirë sikur se jeni ju. Suksesi dhe e festës ju bashkuan edhe protagonistë të tjerë. Sa shumë kërkesë kanë prej Lazit, do është edhe shoqërisht e miqësisht. Ja kam kërkuar fakturë edhe Vllaznia, më ndalon bosh në gol, po s'më ballon këtë mundsi, i kam marrë për veti tani. Paktën pak sukses, paktën për ekipin e djemve që tjena një Vllaznia tjetër për sezonin tjetër. I falenderoj. Ju falenderoj, inshallah edhe sot i vjet ndjallën e prapë për suksese të tjera, edhe lartë me lartë edhe në Kupat Europës. Falenderoj veçantë gjitha vajzave që me përkushtim punojnë gjithë vitin, i sugjeroj të punojnë prep se janë vajza shkëlqyeshme, janë sportiste shkëlqyeshme. Faleminderit gjithave. Presidenti Lazar Matia falenderoi për mbështetjen. Është gjashta dark që shtojmë për ekipin kampion. Është mundi dhe djersa këtyre vajzave, drejtuesve, stafit teknik, stafit mjekësor që kanë bënë shumën që ky ekip të jetë kampion i padiskutueshëm. Këto vajza meritojnë edhe më shumë se kaç, por kaç është minimumi për këto vajza. Kanë lënë ndoshta edhe shumë obligime tjera familjare, ja kanë kushtuar sportit, po përfaqësojnë dhe po rrisin jo vetëm vlerat e tyre të Vllaznisë, por edhe të futbollit shqiptar dhe gjithçaj dedikohet këtyn e vajzat dhe aty në prindve që na kanë leju ne që të punojmë me këto vajzat dhe të arrijmë këto suksese. Festa e vajzave kuqe blu ka vijuar për orë të tëra duke gëzuar për titullin e tretë kampion radhazi me Vllaznin dhe të gjashtin bashkë me tre trofe të fituar në siglën e Adës.